Ani shihet një në gjitha këto fenomene të një dhune le ta quajmë të përshkallëzuar, sigurisht që as nuk besoj se do ketë njerëj në këtë botë që e përkra. Se besoj që ka njerëj prodhunës. Çështja është se ne shpesh si duke filluar që nga protestat e këtu e një viti më parë, domethënë para tërmetit. Ka një nxitje të jashtëzakonshme nga një grup njerëzish që shpërdoruan besimin e popullit duke djegur mandatet dhe duke i thënë popullit hajde ngrihuni tani ta djegim këtë vend. Kjo ka pasoja. Pra, nëse un dal sot në rrugë dhe nuk ndaloj të semafori ose un s'di çfarë është semafori ose semafori nuk punon. Pasojat e kësaj nxitje e këtyre thirrjeve për dhunë, do t'i shohim tek individ të cilët nuk janë dhe aq të përgjegjshëm, sa të shohin që djali i zonjës, më thënë, sa të them, vjen njerëz zakonisht keq. Është thjesht 15 vjeç dhe nuk është një 25 vjeçar që s'po u tregon, ka vjedh një biçikletë apo ku diun se çfarë. Që prap, dhuna nuk mund të justifikohet. Bët çfarë ke për të bërë. Bët çfarë ke për të nuk i dhunon qytetarët? Kuma? Ose dhe ata që ndalojnë polici? Ja. Ja, një sekund. Atere, në qovë se do të vim dhe do kërkojmë përgjegjësin, përgjegjësia nuk është vetëm në çastin që ndodhi akti. Duhet të shohim historikun, se si vim deri këtu. Dhe ne jetojmë në një vend ku çdo 6 muaj nuk e di se si ndodh, njëherë me njërën palë zgjedhje, njëherë me tjetrën, po njëra palë nxit popullin të hidhet dhe të djegi palën tjetër. Për sa kohë nuk heqin dorë nga kjo lloj mënyre, atëre ne do të kemi ndodhira të tilla, të cilat mund të shkojnë edhe deri në... Po nuk kemi ndodhira lart, të lutem lart. Edhe avokatin e policisë të mos e bëj. Se don ty këta të kanë të lëndisur më keq se sa djalin e Zajetës. Te mëruan Durrës, Këshilli Bashkiak i Durrës i të rrëzoi, pavarësisht se ti i kesh mbyer me sinqeritet, me mirësi, shërbeu sa të duan. Çfarë ka dhënë? Ja, të lutem, e kam sepse të mbrosh një don kush e shikon një fëmijë 15 vjeçar, nuk e shkoj vetëm 15 vjeçar më jo. Ora dhe ai që edhe po mua që më thyu brint ajo sa u futa në komisariat. Tha kjo tha ju nuk ju dashu dhe më me gjyre. Kam vënë, që edhe ju gra i nit më të terrorizuar dhe kjo është më terrorizuar. Tre polic i donë tamam si teoria e Macedonit. Dy të mira, tre të këqija. Dy, një polic, katër polic i shan, një polic e mbron. Ora polici ka një urdhër. Policia, ushtria, bëhet një instruktazh, jepet një urdhër në mëngjes, instruktohet si do të ndalohet 15 vjeçari, si do të ndalohet 20 vjeçari, ku është ke ligji, ku është ke ligji. Është me urdhër, më dhe ty e ka dhuruar me urdhër, më dojtë.